Qa ndodh kur të ndeshësh me doganat apo me kalimin e kufijve? Në këtë rast habiten oficerët kur të shohin një femër kaq të bukur, kaq të kuruar si ti, e nuk e presin një mashkull që zakonisht janë mësuar që kamionistët të shohin, po themi ndoshta në jo shumë të rregulluar, kështu po e quaj. Të tregoj një ndodhje para dy ditë. Lutem. Isha me ka, ishte bllokuar buka. Nuk po flas për pranë, kishte bllokuar rruga edhe unë dalova mes rrugës edhe do të pyesja policin për informacion nga duhet shkoj. Kur dalova unë, ai po më pa gjithë natën, më thoshte ik, se ke pa që isha femër. Sa po thira unë që dëgjoj një zë femre, erdhi te dami duke fusjeshur dhe ma tregoi rrugën me shumë dashuri. Kështu që nga një herë kanë diskriminim për putat. Femër, të them drejtën, që kam shku në fabrika, në Portogana, kur thua që janë habitu, po ti këtu, që ne ke zjetë të punë, ti do të kishe bërë modele, shumë komente që nuk e besoj madje nga jërë, më ka dishtë të tregoj dhe patentën që jam e vërtej ka të dhe s'po bësha ka. S'ta kam besu, do të thotë, ka pas raste kur edhe s'ta kam besu? Për mitën e rastve nuk më kam besu, në fjetët e mija nuk më besonim. Dhe gjithmonë, përveç gjithë punës që ti e shpëndanë gjithandej, gjithmonë kujdesesh që t'kallëzosh edhe prej kavjan. Po normale, se unë jam shumë krenare që jam shqiptar dhe që jam dhe nga qytetë i Shqipërisë, që nuk kam turbon të nga e nga e ka njëme. Jam krenare dhe të gjithë shqiptarët të ndjenë krenare dhe mos të kenë turbon të thonë të nga. Komente, e përmendë pak më njerë që e bërë virale edhe në Itali, tani komente po besoj që merë edhe nga italianët po edhe nga shqiptarët. Cilët janë pak më të vrashtë? Janë italianët apo shqiptarët? Qikë më të vrashtë, më të janë një qikë shqiptarët. Janë një qikë shqiptarët. Ndo është ta mentaliteti? Janë më të pak më ndryshë. Më të mbyllur, janë më mendje mbyllur, kisha thënun. Jo, italianët nuk ofendojnë shumë, si disa shqiptarë, se nuk kasë për tjetë, por unë shumitën momenteve nuk i marë ofendus nga italianët. Më shumë marë nga disa shqiptarë, se sa nga italianët. Të e bënd të ndjesh keqë, kur merë komente ofenduese në këtë rast nga vetë popullit? Ja, thjeshtë nga jërë më vjen të tjetë, të janë disa komente që flasin për jetën time që nuk janë vërteta edhe kuptër të e njëri e të këthjesh për ofendu, si mus të disa tjerë, edhe i marë me të pjeshur për i blokë edhe smere më farën. Nga jërë kur du të kaloj kone edhe i përkëtja me video për galatë më shumë, një që të pengoj komentët negative. Shumir, si e shetë ardhmen, Bianca? Më trego pak, do të vazhdosh me kamionin, dëri kur dhe si e shetë ardhmen? Edhe për fund, do doja një mesaj nga ona jote, në këtë ras drituar femrave, pse jo? Të ardhmen e shikoj si një plakë e vjetër këtu e përpullur, duke i dhe në gjithë një kamionet, edhe duke pasu shumë kamionat të kompaktime. Do thot e shek shtu, a? Do thot nuk e ke plan që të ndrosh profesionin? Je, e kam. Pak madje më marë kamper edhe ku shkemi me kamper, se ndjem rehat, shpin gjithmonë me vete. Po. Êshtë një isëri shumë inspiruese, pra ndaj do dhe edhe një mesaj nga ana jote në këtë rast për i drejtuemi grave, që ju themi që pse jo, qëfar të pune që ato jam syen, nisin, besoj që edhe mund t'ja dalin.